pari i dytë, si kurse anëntova dhe në fillim të personales, është gazetari dhe studiuesi Armand Plaka, i cili do të na vi me një ekspozit shumë interesante të luftës parë botërore. Mirëmbrëm Armand, mirë se erdhe. Mirëmbrëm, faleminderit për ftesën, Jonida. Në fakt, është shumë interesante kjo puna e kësaj ekspozitës, e këtyre fotove, të cilën ne jemi këtu për ta diskutuar dhe për të folur pikërisht rreth këtyre fotove apo skicave, do t'i shohim edhe të ilustruara, por si lindi ideja? Si erdhi kjo ekspozitë, më saktë sa si lindi ideja? Në fakt është një ngacmim i vjetër, as vetë nuk e dija që do përfundoja në një ekspozitë. Është rrjedhoi një pasioni të vjetër, i cili ka fillimet shumë vite më parë, 18 vite më parë, kur unë si pjesëtar i brezit parë të bursantëve nga Shqipëria në Bundestagun Gjerman, merja pjesë në shumë seminare, kisha mundësi të merja pjesë në shumë aktivitete tjera, si kurse kisha dhe i regjistruar në biblioteka, shfrytëzoja mundësin për të shijuar pa kosto, po thoi se gjithë muzeumet e Berlinit, apo të landit aty të Berlin Brandenburgut, e si rrjelloj duke pasur këtë mundësi të pa matë, më lindën ndërkohë edhe ide, le të themi, në thojza jashtë sferës për cilën kisha shkuar të studioja apo të merresha. Ndërkohë, sa përqind këtyre fotove janë të publikuara për herë të parë, janë të pa zbuluara më parë për publikun shqiptar? Në fakt është një pyetje shumë e drejtë, sepse lidhet edhe me një lloj sedre personale që besoj duhet ketë jo vetëm një studiues apo gazetar, por çdo njeri. Unë nuk do të guxoja të sillja një event apo një ekspozit e t'i vendosja këtë emër, të pretendoja të përballesha me kolegë të mi, studiues, gazetar, profesor, akademik, po qoftë edhe student, po qoftë edhe dashamirës dhe qytetar të thjeshtë, të cilët do kishin ardhur në këtë aktivitet, sikurse edhe erdhën dhe më nderuan, nëse unë nuk do të kisha një pjesë të konsiderueshme të fotove, të cilët do t'i quaja risi, të cilat do të ishin, le të themi, përtej rrymës normale, do të ishin prurje, përtej atyre që kanë ne deri sot njojmë për këtë periullë të historisë. Por nga ana tjetër më është dashur të përfshi në ekspozit edhe pjesën tjetër të fondit i cili, apo të cilin mund të konsideroj të konsumuar apo të parë për publikun, po gjithsesi edhe kjo duhet marr në terma relativ dhe jo absolut, sepse kemi të bëjmë me kontingjente të ndryshme qytetarësh apo të publikut, të cilët edhe brenda këtij kontingjenti pra do të gjenin risi edhe brenda tij dhe thonin ne këto si kemi parë asnjëherë. Pra, për profesionistët e fushës, një pjesë e fotove sigurisht që mund të vlerësohen si të para, të njohura, por isha i detyruar ti përfshija në projektin tim, për shkak se kështu do të reduktoja në një masë të konsiderueshme për cilën e realiteteve të një kohe pra që na ndjell me realitete 100 vjet përpara. Cili ka qenë roli i shqiptarëve në atë kohë, në këtë luftë? Është shumë interesant, Jonida, se unë jam ngacmuar pikërisht nga një rol le të themi shumë i veçantë i Shqipërisë dhe shqiptarëve në këtë luftë, i cili nuk ka të krahasuar me asnjë front tjetër dhe me asnjë kom tjetër, jo vetëm në Europë, ndoshta edhe në botë. Brenda fatkeqësisë madhe shqiptare, pra, duhet të kemi parasysh se Shqipëria u gjend në vorbullën e luftës fare e pafajshme. Fare nuk ishte as pak dëshirë e saj. U shkel nga, në mënyrë klasike, kemi 3 apo 4 fronte, por në një mënyrë më të zgjeruar, Shqipërinë e shkelën 7 ushtri, të cilët, le të themi, mund përdojmë tamam atë termin popullor, u shkel me këmpra. Nga gjithë të ushtri dhe fatet e saj u vendosën në Teun e Thikës, dhe nga ana tjetër, brenda fatkeqësisë është si puna e saj dritës së tunelit, pra brenda fatkeqësisë në fund fare lindi dhe shpresa. Duhet kemi parasysh se është pikërisht fundi i luftës parë botërore, apo vetë lufta e parë botërore që prodhoi pastaj në të vërtetë ekzistencën apo bazën e shtetformimit real shqiptar, sepse periudha e pavarësisë sigurisht që 1912 ka rëndësinë e vet, por gjithë e dim se ato përpjekje të para të një fëmijë sapo lindur
u sabotuan apo për fatin ton të keq dështuan edhe me përpjekjen e Prince Vidit apo edhe vetëm me luftën e parë. Pra është vetë fundi i luftës së parë i cili prodhoi atë që ne më vonë e njohim si shtet formimi real shqiptar. Kemi vitin 1920 një hap shumë i rëndësishëm, jo vetëm njohja ndërkombëtare konsensuale e Shqipërisë si një realitet. Pra, i mbarbotror, pra, një shtet i ri i njohur tashmë, pjesëtar i familjes së madhe të kombeve të civilizuara. Pikërisht në këto vite, pra nga 18-a deri në 22-shin, Shqipëria jo vetëm që forcon identitetin e saj shtetëror, por arrin të hedhë dhe bazat e para të asaj që ne e quajmë pra demokraci parlamentare. Do kisha dashur shumë në këto momente të isha në gjimnaze ende dhe të shkoja nesër nëse do ta kisha si pjesë të historisë dhe t'ia thoja zyshës se të merrja në 10. Nëse Armand je gati të komentojmë disa foto së bashku për të cilë pak edhe atmosferën e ekspozitës? Po me kënaqësi madhe jam kurioz se çfarë keni përzgjedhur. Ja, për shembull. Ania austro-hungareze, skutari ankoruar në brigjet e Bunës 1917. Është një randër dhe mbërritja e trupave austro-hungarez në Shëngjin, 1916. Keni të drejtë, përsa i përket fotos lartë, është shumë interesante. Sigurisht që shumë foto nga ajo periudhë kanë të bëjnë me Shkodrën e posaçërisht edhe me lumin Buna, prezencën e shumë anijeve, barkave, apo një jetë të gjallë, tregtare, në brigjet e punës. Gjithë e dim, është fakt i njohur që Buna në atë kohë ishte e lundrueshme. Bile janë bërë përpjekje më vonë për ta ribërë sërish të lundrueshme, ndryshe nga realiteti që njohim sot. Dhe sigurisht që ajo që tentova unë është të sjellë në mënyrë pra eksplicite, jo vetëm anijet që lundronin në atë kohë në lumin Buna, e cila zot ishte njerësi për shumë shkodran, po edhe shqiptar, por të sjellja pikërisht anijen që mbart vetë emrin e Shkodrës, pra skutari, dhe unë kam ndjekur fatin e kësaj anije edhe në dokumenta të tjera, në raporte të tjera austro-hungareze, e kam ndjekur edhe në brigjet e Dalmacisë, edhe në brigjet të tjera, raporte të tjera, limane të tjera, pra të Adriatikut. Është e fotografuar dhe është, po, dhe është shumë interesante. Pra sepse austriakët në atë kohë mos harrojmë se ishin në një rivalitet shumë të thellë, shumë të fortë me italianët për zotrimin e brigjeve të Adriatikut dhe pothuajse shumë nga këto anije mbartnin emrat e porteve apo qytet porteve, të cilët ato i kishin në atë kohë në zotrim. Dhe Shkodra përbënte një nga skajet më jugore të zotrimeve të Adriatikut lindor, që ishin në atë kohë nën zotrimin e perandorisë dualiste austro-hungareze. Ndërsa mbërritja e trupave austro-hungareze, po, kemi Shëngjinin? Në fakt, ka qenë e vështirë për mua shpesherë të përcaktoj diçiturat e sakta të fotove, sepse në skedat originale, sidomos nga arkivet austro-hungareze, nuk e di për fajt ati që i ka dokumentuar në fillim, apo të dikujt tjetër, shpesherë nuk kanë një datë të sakt, janë shumë të përgjithshme, shpesherë pra 16-18 ose 14-18, dhe më është dashur të konsultohem me burime të tjera në mënyrë që të nxjerr diçiturën e duhur, për cilën sigurisht që do mbaj përgjegjësi. Edhe vetë për këtë në fakt kam pak dyshim, sepse nga njëra anë, pas konsultimit më rezultoi ajo diçiturë që është, po nga ana tjetër, kam dyshim se është pjesë e kontingjentit të 1917-s, me rastin e vizitës arkidukës Maximilian, i cili preku Shqipërinë dhe malin e zi në atë kohë në gjitha zotrimet austro-hungareze deri në Peqin, pra në Shqipërinë e mesme, dhe nga do ku shkoj kemi pritje të tila për arkidukën Maximilian si përfaqësues më i lartë në atë kohë, pra i pushtetit mbretëror perandorak vjenes, por sikur se thash pas konsultimeve të shumta më rezultoi kjo tjetra, është momenti i mbritjes së trupave në Shëngjin. Nga Shëngjini duhet të thonë se posedoi një kontingjent të konsiderueshëm fotosh, çka edhe më ka impresionuar sepse nuk i kam pritur. Dhe me këtë kam kuptuar se Shëngjini ishte vërtet një pikë shumë e rëndësishme e përplasjeve mes Italisë dhe Austro-Hungarisë për zotrimin e bregdetit Adriatik Shqiptar. Mirë, komentojmë foton e dytë. Shkojmë me një tjetër foto.
Kjo është një përzgjedhje vërtet e bukur. Më bën të ndihem mirë sepse ai tipi lart, pra ai zotria lart ose një kryetar qete shqiptar. Duket qartë asi që është një komit shqiptar i atyre viteve dhe në fakt ai është goxha i përhapur për njerëzit që kanë pasion historinë. Problemi i tij nuk ka qenë foto. Foto kam përshtypjen se rrezik edhe ju mund ta keni hasur. Problemi i tij ka qenë vënia e digjiturës sakt, sepse unë i kam parë disa variante digjiturës tij dhe më së fundi në arkivat italiane, si duket, sepse ajo është korrigjuar në fakt aty, duhet korrigjuar si duket s'është marrë nga ekspozita varianti final. Ndoshta ndjes. Duhet ta korrigjoj me që varianti final është që ai nuk është ai është komit shqiptar, por është nga zona jo nga zona e Laboris, por është nga zona e Kolonjës. E Kolonjës. Udhëhiqse qetat e Kolonjës dhe madje e kam gjetur edhe fshatin, fshati Kaltanj, ku kanë qenë në vitin 1917, është i saktë. Vetëm zona ka qenë problem dhe ky haset në disa motive, madje edhe në një videokronik italiane, të cilët e kam përdorur edhe i njëjti, ky personazh po i njëjti haset në disa foto, këtu është në mënyrë eksplicite, po haset edhe mes shokëve të tij komit. Le të them, ka bërë shumë për vete, shumë interesant. Pra, me që mulla rasti po e korrigjoj dhe këtu nuk e di, domethënë si duket e Kolonjës, okay. Zona e Kolonjës. Ndërkohë që poshtë edhe ajo është shumë interesant me del në fakt për herë të parë. Është nga pjesa ujftot, pothuajse në të gjithë bregdetin italianët pra kishin ngritur skela, e kishin kthyer pothuajse tër bregdetin Vlonjat, bregdetin e Vlorës, pra në një bazë të vërtet kantier të vërtet pune dhe transporti. Kam përshtypjen që ka dhe foto tjera në. Ka dhe foto tjera. Mirë, në rregull. Shkojmë me një tjetër përzgjedhje, ta shohim. Armand, këto dy foto? Okej, ndoshta rastësore, sigurisht që një kontingent i takon Vlorës. Edhe këto foto të dy i takojnë Vlorës. Më duket shumë interesante se sipër është një pamje e përgjithshme, nga lart pra. E bërë faktikisht nga, dhe duhet të them fakt që kontingenti i foto italiane është më i mirë, duhet ta them edhe në krahasim me austro-hungarezët, shumë ka rezultuar mua, janë foto vërtet shumë cilësore. Që edhe, domethënë, të gjykosh janë bërë 100 vjet përpara, ato mbartin një cilësi sikur të janë bërë para 20 vjetëve. Megjithatë, okay. Ndërkohë që foto poshtë është në rrethinat e Vlorës, kemi autoritete lokale. Për mua është shumë e rëndësishme se dëshmon prezencën italiane në investime, në disa raste kemi infrastrukturore, por këtu kemi kontaktin e parë të fermerëve shqiptar apo banorëve rural shqiptar, në këtë rast është afër Vlorës, pra në Labëri, me teknikën moderne në atë kohë bujësore. Ishte hera e parë, sepse sigurisht që dihet se sa zhvilluar kemi qenë dhe me çfarë punohet toka etj. Pra kemi shohim një përmas tjetër të këtij pushtimi. Përveç pjesës ushtarake, kanë qenë shumë produktive edhe në pjesën le të themi e investimeve apo njohjes për herë të parë pra për shqiptarët me teknikën moderne bujësore të kohës, po edhe në përgjithësi. Pra, po thua Armand që për post të mereve të luftës edhe gjithë atyre dëmeve që sill lufta, pushtimi e ka patur edhe ndikime të ti pozitive. Në fakt, për shumë veta kjo është e njohur, ndoshta do duhet ta theksoj kaq shumë, po mua shumë ka rezultuar. Ku ka qenë tjetër? Sepse foto shumë të luftimeve nuk hasim. Nuk hasim, se luftimet bëheshin në zonat veçanta, kishte shpesher marje terrenesh, tërheqje, rimare, si që ka qenë Berati, për shumë, ka njohur disa herë. Ka qenë nën pushtetin e Austro-Hungarezve, italianëve, prapa Austro-Hungarezve, madje në fund i njohu këto përplasje dhe ndroi pronarë shpesh. Dhe mirë po, pjesa e dokumentuar, kjo është për të vënë re, nuk është pjesa e luftimeve, se shumë veta kërkojnë luftime, sigurisht që kam dhe foto, edhe momente lufte. Shumica e fotove reflektojnë jetën apo përditshmërinë normale në fshatra, në qytete, investimet, kampingjet ushtarake, aspektet të tjera para që lidhen me një lloj qetësie relative, çka shpeshher na japi një përshtypje ndoshta edhe të gabuar të luftës, por gjithsesi të vërtetë. Pra, kemi Baltën e cila mendoj nuk i ndahet Shqipërisë nga jugu në veri, po të shohësh shumë foto të asaj periudhe. Shef një lloj kaosi urbanistik, një lloj pra Baltën e cila nuk sikurse e thash, nuk i ndahet shqiptarëve.
Por nga ana tjetër shohim edhe foto të tilla, shumë domethënse si ajo poshtë pra. Sigurisht. Edhe pjesëmarrja e autoriteteve lokale duket aty. Nuk mund ta përcaktoj se cili ka qenë, mund të ketë qenë edhe kryebashkia ku i Florës. Nuk jam thelluar pastaj ta hetoj më tej, po që janë autoritete lokale, të cilët bashkëpunim me autoritetet ushtarake, pra ishte viti 18-19, e gjithë Vlora ndodhej nën autoritetin ushtarak, të ishte mbretërisë italiane në atë kohë. Mirë, kam përshtypjen kemi edhe, po, kemi edhe një foto tjetër. Kjo është shumë interesante, Jonida, për faktin se nuk është vetëm foto, pra, nuk është problemi i foto, se foto ka me shumicë, por elementi më i rëndësishëm këtu është që është një faqe e brendshme e një reviste të ilustruar austriake të kohës, por diçitura që mbart sipër, po e citoj nga gjermanishtja, pra aty është, pra aty thuhet, e kam vënë dhe poshtë, pra pamje thot nga Shqipëria piktoreske, e cila, si e mendonin pra ato dhe mendoj si çdo mendon dhe çdo pushtues kur e fillon pushtimin, e cila do t'jetë gjithmonë e jona. Ato e mendonin Shqipërinë që do jetë gjithmonë e tyre, ndërkohë që kjo nuk zjati qëllimi i dy-tre vitesh, jo vetëm që s'u bë Shqipëria e tyre, por edhe ato vetë u shkrin si perandori, së bashku me dy-tre perandori të tjera. Shumë interesante. Mirë, kjo ishte vetëm një pjesë sigurisht, pasi ka... Foto duken, janë nga veriu... Ka pafund, sikur se është edhe kjo... Ka dy ekstremitete, shpesh kështu e mendonin Shqipërinë, pra pjesa kristiane, katolike, dhe pjesa muslimane, dhe gjithmonë kjo lloj ndarje ishte në shumë qytete. Mirë, ndalemi pak gjatkohës kur ke qenë në Gjermani. Armand, keni takuar Günther Schabowskin. Se unë nuk di gjermanisht. Njeriu që është bërë shkak edhe për rrëzimin e murit Berlinit. Na trego pak për këtë takim. Në fakt, do ta ruaj gjithë jetën si një nga kujtimet më të veçanta. Ai sot nuk jeton më, po më impresionoi në fakt me... Ja, ku është dhe një foto e jote. Është e vetmja dëshmi, sepse fatkesisht në atë kohë edhe nuk është se përpiqesha shumë të bëja foto. Ishte pjesë e një zinxhiri takimesh të cilat ne i zhvillonim në atë kohë çdo të mërkur me personalitete të kohës, pra politikan, shkrimtar, personalitete të kohës nga... Ishtë Gjermania lindore dhe ajo perëndimore, në këtë rast që lloj që ishte Günther Schabowski, sepse ishte përvjetori i rrëzimit murit, pra. Dhe sigurisht që ai është të takohesh me historinë. Sigurisht. Për atë që e njeh mirë historinë dhe aq më tepër historinë e rrëzimit të murit, nuk ka se si t'i shmanget takimit me të dhe do t'a kërkonte gjithmonë. Po mua më la shumë mbresë mbretësia e tij. Me gjithë moshën që kishte, fiziku, ishte gati 80 vjeç në atë kohë. Dhe çiltërsia e tij për t'i thënë mendimet, siç e kishte thënë, siç e kishte thënë vetë shokëve të anëtarëve të ish byros politike, sikurse më tha dhe mua, më afroi, unë në fakt isha përball atë ditë dhe më tha, sigurisht që pa tabelën aty, emër mbi emër dhe Albanian poshtë për Shqipëria dhe më tha, ju jeni vërtet shqiptar? Po, i tha shqiptar. Lutem kaloni kthej. Dhe gjatë gjithë seminarit ndeta në krah të tij, prita deri sa të mbaronte takimi, pra zyrtar. Isha mes kolegëve shumë të mirë nga gjithë, pothuajse nga gjithë Europa, nga Finlanda deri në Maqedoni. Dhe u ndjeva i privilegjuar sepse gjithkohon mbas seminarit ai kaloi vetëm me mua. Për shkak të, le të themi, zakoneve që ne posedojmë pra si gazetar, tentova shumë t'i bëj një intervistë zyrtare, isha pjesë e top medias në atë kohë, edhe pse bursant i Fondacionit Adenauer, dhe thash me një herë, ajo që më shkojnë mendë është t'i grabis një intervistë, dhe me vratja që redaksisë, mirë po nuk pranoj, sepse a i kishte vite, që nuk pranon të bënte intervista me gazetarët, kishe një loj hatër mbetje, duhet kemi parasysh se a i përshkak pozicionit që mbarte, a ju nështrua dhe një periule burgimi prej 2 vjetësh, sigurisht që e kapi një amnisti më vonë, por ajo që bëri për rënën e murit i kushtoj më shumë se sa burgu, të cilin e pranoj vetë që e kishtë të merituar, si rallë kush, i kushtoj mardhënit me ish shokët e vetë të ngusht, pra të ish byros politikë, ullhejsit e ish Republikës Demokratike Gjermane, të cilët a i përcaktoj si të ngurt, si njërës cilët nuk po donin të njini në realitetet, nuk donin të silin ndryshimin e tjera tjera, ndërko që vete përcaktoj veten si një komunist idealist, të ndershëm, qka edhe vërtet ashtu më duk. Pjesë nga i takim nëse më lejoni, pa tjetër?
mund t'i citoj, sigurisht u mundova ta provokoj në lidhje me atë se çfarë mendonte ai për Shqipërinë, si e kishte hasur ai Shqipërinë atko, kur e kishte hasur, a kishte takuar ndonjëherë në shqiptar. Për fatin tim pohoj se s'kishte takuar kur në shqiptar. Ishte shqiptar i parë atë. Aty sigurisht u ndjeva mirë, sepse fatin e lloj monopoli. Ndërkohë më foli pak me terma negativ për Enver Hoxhën, pra ish diktatorin shqiptar, por edhe për ish liderin e fundit komunist Ramiz Alia. Në fakt në terma pozitiv, pastaj ndruam muhabet, biseda kaloi në ca tema të tjera, sigurisht për historikun e murit. Në fakt ai është ai që është bërë shkaktar vërtet për nuk po them në aspektin politik, sepse ashtu siç erdhëm punët, ishte çështje kohe edhe muri do binte. Por ai u bë shkaktar konkret me anë të asaj konference shtypi për shkak të një, le të themi, në thojza një lajthitje trajtojnë shumë kush, një gabimi gjatë deklaratës që bëri ai për shtyp, ishte një konferencë për shtyp ndërkombëtare, mbrëmjen e rënies murit, pra një mbrëmje përpara. Dhe ai pyetjes një gazetari gjerman, po që punonte për llogaritë Rajt, ju përgjigj se pra ju shtrua pyetja kur fillon, pra kur hyn fuqi ky dekreti i ri që lidhet me të drejtën e lëvizjes lirë. Ai tha me sa diun që nga ky moment, ab so fort, është ajo shpreha e famshme, pra me një herë nga ky moment, dhe vërtet me një herë pas ati momenti, erdhën dyndit e para në murin e Berlinit, ndodhe ajo që ndodhe që e di gjithë bota. Pastaj, por, ky është njeriu i cili me të, si kur se pohoj dhe vetë, e po e pohoj këtu ndoshta për herë parë, pohoj vetë se nëse do vazhdon të ai shtetë, unë sot nuk do isha i lirë dhe nuk do kisha bërë madje Asburg, po do qëllohesha si trathar i Republikës Demokratike Gjermane dhe i socializmit dhe do merja plumbin kokës. Këtë e deklaroj pra në prani, jo vetëm timen, po edhe të kolegëve të mi që ishin aty. Mirë, ne do të tregojmë dhe një histori tjetër për pos kësaj që sa po treguam Ramand, është historia me ndimësin e ish trajnerit kombëtares. Po. Brigel. Është e vërtet, Jonida, do të ruaj gjithmonë në kujtes, se është shumë signifikative. Në vitet, pra, kur ishte Brigelin Shqipëri, dihet që pati ato suksese që pati, suksesin ndaj Rusis, me një tremenjish, po suksesin më i madh ishte ndaj Greqis, e ardhur me njëherë me staturën e kampionit europian. Dhe si zoti Brigel, si ndihmësi i tij Axel Ross, ishin të dy shumë të preferuar pra për publikun shqiptar, për mediat shqiptare, absolutisht, sigurisht. Dhe në atë kohë bëja shpesh udhëtime drejt Gjermanisë, seminare të ndryshme që më katapultonin shpesh në Berlin ose në landin e Nordrhein-Westfalenit, edhe po vija nga Düsseldorfi me tranzit nga Vienna, dhe të vija në Tiranë. E pash që para se të ipte në avion, pash që ishte Brigeli, por nuk guxova t'i flisje. Edhe, ndërko, në kraun tim, nëse dilin ku isha ullur unë, ullet pikërish në tim si ti, por e kene para sërse a i nëzitimi në avion, ngushtësia, apo të mos parit në sy të tjetër që i ke, më bëri që mos ta njihja, me gjithse unë kisha një ori, sigurisht në atë ko isha dhe involvuar, i përfshirë në punoja për, po e them tu, pra për Panorama Sport. Faktikisht unë punoja për gazetën Panorama, por për shkak të nevojave imediate që kishin ato, më angazhuan për Botrorin dhe për Bundesligën, për shkak njohurive të mia në gjermanisht. Edhe me këtë rast sigurisht që shërbeja shpesh edhe për të përkthyer zotin Brigel për intervista, për shkak se ai jo se s'dinte italisht, sikurse din shumica gazetarëve shqiptar, por preferonte të jepte në gjermanisht. Dhe isha pra kisha një lloj lidhje direkte me të, kishim krijuar edhe emisi. Dhe ndimsi ishte i ulur prandaj. Flasim pak ku ishte, nga vjen etj. Dhe një moment i them e njihni atë njeri? Ai është hero për ne etj. Në moment ai step nuk po thonte, si duket, domethënë normal, u përpoq të vilte sa më shumë nga unë, le të themi nga një shqiptar i thjeshtë, i panjohur, se çfarë ndonte për shefin e tij. Dhe pasi mla të shprehesha, mirë, sigurisht me fjalë lavdruese, thjesht. Isha shumë, domethënë, i qetë, i emocionuar, isha shumë pozitiv ndaj zotit Brigel për atë që kishte arritur.
Dhe pastaj ai u detyrua të hapë dhe më thot, në fakt unë e njoh shumë mirë atë, e njoh më mirë nga ju. O, thashë unë, pasi një urit mirë edhe për Shqipërinë, e për sportin, për kombëtaren tonë. Po, po, tha, i kam shumë të mirë atë, sepse unë jam dim si ti. Ja, pse. Aty, sigurisht që u krijua një situatë e pa arrushme dhe me çdi më vonë, nuk po e tregoj emrin këtu, po një moderator sot shumë i njohur, më shiti në thojza dhe emrin përfundoi në rubrikën Bar West, ka qenë shumë i njohur në atë kohë në revistën Klan. Mes e viteve 2000, sigurisht, si një element shumë humoristik. Mirë, Armand, e di që të lodha pak me, jo vetëm me historit, po dhe me historin, edhe me ato foto që sole për ne dhe me gjithë shpjegimet, kështu që tani do të të shplodh pak me një loj. Aha, me kënaqësi. Janë disa gogla, janë disa emra personazhesh që ne e bëjmë me çdo të ftuar në personale. Për këto emra që ndodhen brenda goglave, çfarë do doja unë nga ty? Do doja që të thoje nëse pas 100 vitesh do flitej apo jo për to. Interesante se po më katapulton tashmë ekspozita fliste për 100 vite përpara. Pikërisht, tashmë pas 100 vitesh çfarë mund të thuhet apo do flitet apo jo për për parim Kabën, për shembull. Profesor Kabo. Në fakt një kujdes se janë shumë 100 vite. Një figurë shumë interesante, tepër aktive, sidomos për probleme sociale, por jo vetëm, ai mundohet shprehet edhe për sportin, ka një ori goxhat thella. Se çfarë do thuhet pas 100 vjetëve në fakt. Mund të flitet për të mbase po, mbase shkrimet e tij. Unë besoj se po. Mund të mbese diçka. Me ato që kalon të shkruara apo të thëna, sigurisht që do zërë një vend. Do flitet edhe pas 100 vjetësh. Do shtakë që e mendoju. Kam përshypin që do jetë edhe në një personazh pak nga të muas. Astrid Hafizi. Më vjen mirë që një nga këto gogla, ose një nga këto personazhe të futura në gogla, pra i përket dhe botës sportit, në cilën jam edhe vetë i lidhur, i apasionuar. Sigurisht që profesor Hafizi kalon shumë gjurëm në historinë tonë të futbolit dhe meriton një vend deri edhe pra në librin e kujtimeve të historisë sportive edhe për 100 vite në vazhdim. Jam shumë dakord, e Digital bie do shumë profesor Hafizin. Po mirë, për kon me mendimin tim. Po. Mirë. Të shohim kush na ra, Zamir Akita. Nuk kam shumë njohuri, përveç se e di që është një aktore Zamir sigurisht. Akita. Aktore, aktore është edhe drejtoresha e teatrit Korçës, bën edhe festivalin e... Si, po, ka pasur disa funksione. Komedis, Kokofest. Më duket tepër aktive. Por? Nuk di të them tashmë nëse... Pas 100 vjetë. Edhe pas 100 vjetë më... Po, nga ana tjetër nuk ka pse, pse njeriun e bën vepra. Mirë, në basë Zamira nuk pikërisht, në basë mund të mbeten... Ka operuar, duhet të them, ndoshta më shumë në rrafsh lokal, pra për teatrin e Korçës, dhe për gjithë rajonin. Në fakt, aty ka qenë investimi i saj më i madh, por Zamira ka qenë aktive edhe në me shfaqjen në Tiranë. Kështu që mendoj që zë një vend nderi, e vërtet. Për gjithë periudhën vazhdim, duhet të themi. E rëndësishme është të bëhet momentalisht për teatrin, pa. Madje mendoj që njerëzit në që nuk e ndodhur në qendër, pra në Tiranë, ndoshta ka qenë edhe më e vështirë për ta. Por nga ana tjetër, gëzon gjithë dashurinë, besoj, të publikut, koçar, edhe respektin. Sigurisht. Aktori Arben Derhemi. Arbeni është ndër aktorët e rinj më të parapëlqyer për mua, është atipik në krahasim me të tjerët, po qoftë edhe në jetën publike, është njëri që dukshëm anon nga njerëzit të cilët nuk bëjnë kompromise. Dhe kam parë në fakt edhe disa shfaqje të tij. Është një aktor që përpiqet ta përmbush rolin, sikur se do të përpiqem të përmbush jetën time kulturore. Prandaj vjen kjo njoftë, nuk kam asnjë njoftje kështu. Po çfarë mendon për Arben Derhemin? Pas 100 vitesh do t'i duhet akoma kohë. Do duhet akoma punë. Kështu që le t'i lëmë edhe pak kohë. Mendoj se është i ri, nuk besoj se po ma merr për absolutisht jo. Përpara e ka. E vërtetë është kjo. Është herët për ta thënë. Mbase për shembull vet Arbeni ndryshon mendje për profesionin dhe zgjedh një profesion tjetër edhe mbyllet ciklin. Adi Krasta. Fakt
Tashmë ajo e ka lënë vulën prej më se dy dekadash në botën shqiptare të spektaklit, ose mbar shqiptare të spektaklit. Është shumë inspikatur, sigurisht me stilin e vetë shumë të veçantë. Kam përshtypjen që disa përpjekjet të tij, sidomos vitet e fundit, nuk kanë qenë fort frytëdhënëse, më shumë ka tentuar të përshtatet me realitetin. Kam parasysh televizive të viteve të fundit, ai sa kam ndjekur se ne. Por për sa i përket pyetjes tuaj direkte, sigurisht që do zëri një vend nderi në plejadën le themi njerëzve moderatorëve të medias, atë rol cilin ai e bën. Nga di pritet edhe ndonjë bum i radhës pasi. Sigurisht edhe për originalitetin ekranëve shqiptare e tij. Shumë sakt. Eno Koço. Eno Koço sigurisht prej brezash do vijoj të ruaj respektin e gjithë shqiptarëve si një pra jo vetëm ai si individ, po duhet të kemi parasysh se ai është pinjolli i një familje me shumë kontribute në fushën e artit muzikor dhe atij operistik, pra. Një nga dirigjentët më të veçantë dhe do vijoj të jetë pikë referencë. Ndër ato raste ku vepra flet për muzikantëve apo të dashamirësve të muzikës, por besoj edhe për breza të tjerë shumë më vonë se sa këto. Vërtet. Që po rrisim. Edhe një emër na ka mbetur Armand. Të gjithë pak a shumë ishin emra që kam përshtypje do t'i rezistojnë. Pata fat se ishin, ishin emra vërtet me kontribute për cilës. Olta Gixhari. Nuk mund të them se kam dëgjuar, se kam njohur, po nuk sigurisht që nuk hyn në plejadën e këtyre të tjerëve, pra personaliteteve që dëgjuan, por e shoh që thua pak me siklet, po nuk kam problem. Jam në pak jashtë, jam në pak jashtë kësaj fushe, domethënë le të mbetet një loje e mbyllim këtu. Mirë, Oltës pikërisht e mbyllim këtu, po duke thënë që Oltës i lëm kohën për ta vërtetuar që pse jo, edhe sigurisht është mund të jetë fenomen pas 100 vitesh. Gjithë mundësi që t'jep kohë. Armand, faleminderit shumë për çdo informacion që solle dhe për ekspozitën e bukur dhe interesante që ke bërë dhe të uroj shumë suksese. Ndërkohë ndajemi bashkë, faleminderit shumë, por jo me ju dashur miq, pasi do të vijmë dhe me të ftuarën e tretë, qëndroni me ne.